Arriti të vendos një rekord të ri. Fermeri Kujtim Plangaj nga fshati Posribës në bashkinë e Shkodrës ka thurur vargun prej 110 metrash me qep autoktone shqiptare si pjesë e një nisme për të promovuar produktet vendase. Punë që i ka zgjatur një javë duke angazhuar 25 punëtor kreti dhe mbi 1.2 ton qep. 5 ditë ka bën vargu më bën, 110 metra. Kemi marrë pjesë afërsisht ka 3-4 punëtorë në ditë, afërsisht 20 punëtorë janë dashtë 25 punëtorë mu realizu ky varg. Dhe sërje ka jetë bukur, shumë shpesum dhe deri të çojmë deri te plani deri në fund, deri te ura vjetër e mesit. Sa kilogram qep mund t'jenë dash për ta ndërtuar këtë? Kja për afërsisht 1.2 ton qep, varet e madhësia e qepës. Nëse qepa do ishte pak më madhe, do ishte pak më tepër volumi, kilogrami më tepër. Se e ke bërë Kujtim këtë gjë? Këtë e kam bërë më tepër iniciativa eme për respekt zonës teme të Posribës, për respekt qepës autoktone jona është 300 vjeçare dhe për urën e mesit që është mrekulli zonës tonë, iniciativa për zonën teme, për Posribën. Sfida e dytë e fermerit për këtë varg kilometrik ishte zhvendosja e tij nga toka që i ka prodhuar drejt urës së mesit, monument kulture. Distancën prej 1.7 kilometrash e bëri me ndihmën e komunitetit, të rinjve dhe një makinë karrotrec. Planga e sheh me shqetësim faktin që të rinjt kanë pak interes për këtë traditë të zonës në kultivimin e qepëve, ndërsa mbështetja për këtë sektor thotë se është minimale. Traditat të rinjt kanë pak për të dëshiruar fije, nuk ka pak interes. Vetëm brezi jonë i sistemit vjetër e kultivojnë, e dojnë. Rinia, shpresojmë rinia menaxhoni pak sot pak i fije. Sot për sot çmimi ato shit faktikisht lirë. 45 lek, ato shit 40 lek kilogram me shemis. Si kosa e prodhimit shkon 25 lek treja për kilogram. Dhe fitimi dihet se sa rrin masani plus fuqia punëtore, mjedhja, farnat, besoj se është pa përfillshëm këtë çmim. Përmirësohet me pas një pikë magazinit, një pikë referimi si midhën e qep, qepa një çmim në fillim ju marrëm edhe kërpuna. Unë nuk kultivoj 4 dynëm, një hektar. Edhe kam tregun qitën. Subvencionën 36 vite, asnjë subvencion nuk e kam nga shteti. Pse? Nuk e di, nuk përfiton sot, duhet me pas përfitimin e tokës. Son zakonisht 6 dynëm tokë kam to pas metro. Nuk e përfitoj. Nuk i jam aty kraj, si kam një kraj. Kujtim Plangaj është i njohur në zonë për kultivimin organik të perimeve, veçanërisht të qepës dhe domates autoktone, duke synuar ruajtjen e varieteteve tradicionale shqiptare.